Përshëndetje gjithë shikuesve, ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ ndër të tjera. Raundi I parë për zgjedhjen e presidentit të ri duket se do të zhvillohet pa kandidat. Trojka socialiste e Balla Gjiknuri Spiropali zhvilloi sot negociata me aleatët e Partisë Demokratike duke këmbgulur për një president jo politik. Refuzimi rezolutës për genocidin në Srebrenicë, Berisha, akti më I rëndë në 30 vjet, ftoi Ramën të votojnë për jashtimin e kryeministrave nga çdo lloj parashkrimi. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara Yuri Kim në emisionin Open në News 24 deklaroi se reforma në drejtësi do të ketë sukses kur asnjë politikan të mos përdor emra specifik. 30.000 euro për të përgjuar Ervis Martinajn, prokuroria çon për gjykim tre persona me shtyrë një vajzë, krijuan kushte për ta vrarë. Tentoi të futet me dhunë në kryeministri, arrestohet 32 vjeçari në Tiranë, goditi kabinën e rojeve të sigurisë. Aeroporti Nën Tereza, 1 milion pasagjerë vetëm gjatë vitit 2022, përgatitje për fluks më të lartë udhëtarësh në verë. Aplikimi I qeverisë së Prishtinës për antarësim në Këshillin e Evropës reagon dash, Kosova dhe Serbia kanë të drejtë të zgjedhin prioritetet e politikës jashtme. Samiti gështatës në Gjermani kërkon që sanksionet ndaj Rusisë të shtohen derisa ushtria të largohet nga Ukraina, të rishet vëmendja se bota kërcënohet nga kriza e çmimeve. Dalemi tani I gjerësisht, raundi I parë për zgjedhjen e presidentit të ri të hënën, duket se do të zhvillohet pa kandidat. Trojka socialiste Balla Gjiknuri Spiropali zhvilloi sot negociata me aleatët e Partisë Demokratike, duke këmbgulur për një president jo politik, ndërka që opozita kërkon që nga procesit mos përjashtohen njerëz me eksperiencë politike. Negociatat e para mes majorancës dhe një pjesë të opozitës në funksion të zgjedhjes së presidentit të Republikës patën dakordsi, por nuk prodhuan asnjë kandidatur. Në takimet mes treshes përfaqësuese të Partisë Socialiste, kreut të grupit parlamentar Teoland Balla, sekretarit të përgjithshëm Damian Gjiknuri dhe ministres Elisa Spiropali, me përfaqësuesit e dy grupeve parlamentare të opozitës, jo të Partisë Demokratike, u diskutua më së shumti mbi procesin dhe profilin e kandidatit për president. Teoland Balla foli për sinjale pozitive nga takimet. Disponibiliteti ynë dhe gatishmëria jonë për t'i dhënë Shqipërisë një president jo të Partisë Socialiste, po një president të gjithë shqiptarëve, do të vazhdojë të jetë ndinë vim, por kjo tashmë ka ca fate. Pra në rast se deri tani kishim mundësi që të afatet të shtynim, në këtë moment nuk kemi më asnjë mundësi. Sot më në fund me paktën me dy prej tre grupeve kemi arritur që të vendosim piketa dhe shina të një procesi që unë besoj mund na çojë dhe do të na çojë tek një president sa më konsensual. Shpëtimi Drizi dhe Fatmir Mediu pas takimeve me negociatorët socialist patën të njëjtën qëndrim që kandidatura duhet të jetë politike. Mediu shtoi se në proces opozita duhet të ketë një qëndrim të vetëm. Ne do të kemi një dakordësi të opozitës për të shkuar tek dakordësia me majorancën. Pa një dakordësi me opozitën nuk ka vlerë dakordësia me majorancën. Pastaj do të ishte një lojë politike e cila s'është as pak në shërbim të interesit të vendit dhe të presidentit që do vend. Është detyrim I forcave politike që ta gjejnë konsensusin. Ne do të ulemi duke pas përgjegjësinë tonë si forca politike, si mas këndvështrimit tonë, se kush është personi I cili në radh parë garanton atë që thot kushtetuta. Kreun e shtetit, shprehjen e unitetit kombit dhe mbi palët. Ftesës e socialistëve për këto negociata të para nuk ju përgjigj kryetari I grupit parlamentar demokrat Kelejda Libeaj. Për mediat ai përsëriti se presidenti I ardhshëm duhet të jetë një antikomunist. Të propozohet nga opozita pasi sipas tij majoranca nuk ka legitimitet dhe se procesi nuk mund të zhvillohet I fshehur. Të krijojë një proces në sytë të publikut. Edhe një herë, ne nuk jemi për të pasur proces në dhoma të errta. Ka pasur e shkuara politike këtij vendi, procese në dhoma të errta, të cilat fatkeqësisht nuk kanë rezultuar të mira për shqiptarët. Gjithçka në sytë të publikut e kemi detyrimin ndaj shqiptarëve. Presidenti është I shqiptarëve, jo I partive politike, jo I deputetëve, jo I dhomave të errta. Raundi I parë I votimit për zgjedhjen e presidentit të Republikës do të zhvillohet më 16 maj pasdite. Edhe pse në seancë gjasat janë që të mos paraqitet asnjë kandidatur, ligjërisht raundi do të konsiderohet I vlefshëm e do të kalohet më pas në një raund të dytë votimi, për datën së cilit do duhet një tjetër vendim nga konferenca e kryetarëve.
Refuzimi për të hedhur në vot një rezolut që dënon genocidin në Srebrenicë të Bosnjës u komentua nga Sali Berisha si akti më i rëndë në historinë 30 vjeçare të vendit. Ai akuzoi Ramën dhe ftoi të miratojnë në kuvend për jashtimin e kryeministrave nga çdo lloj parashkrimi. Refuzimi i majorancës për të futur në rend të ditës të kuvendit të Shqipërisë një kërkesë për mocion me debat, e cila do të kishte si qëllim miratimin e një rezolute kundër genocidit serb në Srebrenicë, konsiderohet nga Sali Berisha si akti më i rëndë dhe i turpshëm i këtyre 30 viteve. Edi Rama dhe Tauran Balla mashtrojnë të kriminalizuar në çdo skaj të psikologjisë dhe karakterit tyre kur thonë se nuk është votuar kundër rezolutës. Vota e djeshme ishte vota më egër që mund bëhen parlament kundër një rezolute. Pyetja se përse nuk e miratoi këtë rezolutë që në vitin 2009 deri në 2013, kur ishte vetë kryeministër, Berisha ju përgjigj. Parlamenti Europian ka marrë një vendim në 15 janar të 2009-s për të dënuar atë se çfarë ndodhi në Srebrenicë. 2009 deri në 2013 keni qenë ju kryeministri i vendit, zoti Berisha. A ka pasur arsye dhe cila ka qenë arsye që ju nuk e keni miratuar një rezolutë të tillë për të dënuar këto krime dhe a do kërkoni një ndjesë publike për arsye se nuk e keni bërë diçka të tillë dhe e cilësoni si të rëndësishme? Ai ka qenë një proces. E kam konsideruar dhe konsideroj shumë transit, nuk mund të ketë kur pajtueshmëri me genocidin. Kur? Asnjë arsye, thjesht proces. Asnjë arsye. Po janë 9 vite këto tjera, edhe unë mas 9 vitesh u udh poshtë. Ish kryeministri firmosi përpara gazetarëve kërkesën për mocion me debat me kryeministrin Rama, që ky i fundit të shpjegoi se pse sipas Berishës ka deklaruar se nëse nuk nis negociata së shpejti, Shqipëria do të ndërmarrë një rrugë tjetër. Edi Rama duhet të paraqitet para shqiptarëve për të dhënë shpjegime se cili është drejtimi që kanë që mendon se mund t'i jap vendit ai përveç së drejtimit evropian që është drejtimi natyral dhe është interesi numër një kombëtar i shqiptarëve. Kandidati për kreun e PD-s sfidon publikisht kreun e qeverisë për të miratuar në parlament për jashtimin e kryeministrave nga çdo lloj parashkrimi, që i shpëton ata nga ndjekjet penale, dënimet e të tjerë, nëse që nga kryerja e veprës ka kaluar një periudhë kohe e caktuar. Në je burrë dhe ta mban, hajde të kalojmë ligjin në parlament të përjashtojmë kryeministrat nga çdo lloj parashkrimi. Urdhëro që nesër të kalojmë ligjin në parlament, të ndryshojmë kodin penal, pa e se bëndot këtë, se ka frikë dhe të merë nga firmat e ti, të cila thot nuk di që kam firmos për të mbushur valigjet. Ndërka që pyetur për deklaratet e ambasadores amerikane bërë në News 24 në emisionin Open, Berisha i cilësoj ato si një tentativë për të ndërhyrë në zgjedhjet e brendshme të PD-s, sa ka që bërje edhe një thirrje ndaj presidentit Joe Biden. Fushat elektorale kundër Sali Berishës në prag të garës ti për kryetar të Partisë Demokratike, ka që është komenti im. Dhe unë i bëj thirrje, qeverisë Shteteve të Bashkuara dhe prezident Biden mos lejoj përfaqësuesin e ti të ndërhyjë në punë të brendshme të partive politike, veçanërisht për pjekjet e pa imagjinueshme për të caktuar kryetarin e opozitës shqiptare të Partisë Konservatore Shqiptare. Pak ditë përpara 22 maj, ditë kur demokratët do të votojnë për kreun e ri të Partisë Demokratike, Komisioni i Organizimit dhe Kontrollit të Operacioneve Elektorale njofton se është miratuar kalendari takimeve të kandidatëve për kryetar. Tashmë dihet se në këtë garë Sali Berisha ka përballë vetëm kandidatin Ibsen Elezi. Ish lideri demokrat do të nisë turin e takimeve sot në orën 17 me mbështetësit e tij në Elbasan, ndërsa nesër në orën 18 do të ketë takime në Fierë. Kandidati Ibsen Elezi do të takohet me simpatizant demokrat nesër në orën 10 në Kukës dhe në 11:30 në Has. Komisioni i Organizimit dhe Kontrollit të Operacioneve Elektorale do të vijojë punën me përkushtim për të garantuar për secilin kandidat konkurrim të lirë, garë të hapur dhe shanse të barabarta. Komisioni fton të gjithë anëtarët e Partisë Demokratike të bëjnë pjesë e fushatës për zgjedhjen e kryetarit PD-s që do të finalizohet në votimin e datës 22 maj, data 22 maj për zgjedhjet kryetarit të ri të PD-s u caktua nga kuvendi 30 prillit. Në një intervistë me Eni Vasili në emisionin Open në News 24, ambasadori amerikan Yuri Kim u bëri thirrje shqiptarëve të luftojnë dhe të mos lejojnë askënd që të vrasë shpresat e tyre. Përballë kritikave të kryeministrit Rama ndaj SPAK, ambasadoria amerikane përsëriti qëndrimin e saj se drejtësia është një dhe e barabartë për të gjithë. Ajo lësoi arritjet e SPAK duke folur me emra konkret. You have to remember who you are. This is the land of Skanderbeg. Persevere.
fight. Duhet të kujtoni se cilët jeni. Kjo është toka e Skënderbeut. Këmbgulni, luftoni. Me këto fjalë, ju drejtua shqiptarëve ambasadorja Juri Kim nga studio e emisionit Open me gazetaren Eni Vasili në News 24. E di që ka disa të cilët duan të dorëzohen, të cilët do të thonë se asgjë nuk ka ndryshuar. Ata hiqen sikur reforma në drejtësi ka dështuar. Ata pretendojnë se çdo gjë në Shqipëri është e tmerrshme. Ata e kanë gabim. Ata po ju shpërqendrojnë dhe ajo që po përpiqen të bëjnë është që t'ju vrasin shpresën tuaj. Po përpiqen t'ju vrasin të ardhmen tuaj. Dhe ju nuk duhet ta pranoni këtë. Ju duhet të luftoni. Ju duhet ta mbani shpresën tuaj. Përballë kritikave të kryeministrit Rama Ndaj Spak, ambasadori amerikane përsëriti qendrimin e saj se drejtësia është një dhe e barabartë për të gjithë. Pikpamja e Shteteve të Bashkuara është se kur shohin reformën në drejtësi, do ta dim se vërtet ka patur sukses kur të mos quhet më normale apo me vend që udhëheqësit politik qofshin në pushtet apo larg pushtetit, por sidomos nëse janë në pushtet, të bëjnë thirrje për ndjekjen penale të individëve specifik. Ajo që duam të shohim nuk është përmendja e emrave specifik, por një sistem drejtësie të ngritur dhe institucione që kanë si vullnetin, ashtu edhe aftësinë për të zbatuar ligjin, barabar për këdo, në mënyrë që askush të mos jetë mbi ligjin. Ambasadori amerikane theksoi se reforma në drejtësi nuk do të jetë e lehtë, e shpejtë apo e përsosur, por u shpreh optimiste se do të ketë përparim. Ajo vlerësoi punën e prokurorisë së posaçme dhe listoi disa nga arritjet e këtij institucioni, duke folur me emra konkret. The cases against Emiliano Shulazi group. Çështjet kundër grupit të Emiliano Shulazit, kundër grupit Avdyli. Ky është grupi Shiakut, grupi Petrit Sulejmanit, grupi Esat Mehmetit, grupi Admir Hoxhës dhe grupi Indoka u dënuan me vendime të formës së prerë. Kur thoni se shkojnë pas të vegjëlve, ju vënë dukje këtë. Ish ministri i Brendshëm, ish prokurori i përgjithshëm. Dy ish kryebashkiak janë dënuar me vendim të formës së prerë. S'ka pikpyetje, janë dënuar. Një ish ministër i mjedisit, një deputet në detyrë dhe shumë zyrtarë të tjerë në ministri të ndryshme janë nën hetim për çështjen e incineratorëve. Ambasadori amerikane bëri të qartë qendrimin që do të mbajë SBA në rast të rikthimit të Berishës në krye të Partisë Demokratike. The US position on this issue is very clear. Qëndrimi i Shteteve të Bashkuara mbi këtë çështje është shumë i qartë, por përfundimi është se nuk do të kemi të bëjmë me dikë i cili është shpallur publikisht nga sekretari i shtetit për korrupsion madhore apo për minim të demokracisë, dhe do të ishte fatkeqësi nëse nuk do të kishim marrëdhënie normale me një parti me të cilën kemi patur një marrëdhënie të veçantë për një kohë kaq të gjatë. Mbi 200 persona janë përcaktuar nga sekretari i shtetit për korrupsion, domethënë se dhe ju është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara atyre dhe familjarëve të tyre. Nga këta, 0 raste janë mbrapsur. Nuk mendoj se është realiste të mendosh se një ndryshim i qeverisë do të ndryshonte disi faktet. Faktet janë të qarta dhe mendoj se çdo shqiptar i kupton faktet. Zonja Juri Kim komentoi dhe peticionin që qarkullon online, ku ambasadoresi bëhet thirrje që t'i përmbahet statusi diplomatik. Unë nuk veproj mbi baza personale. E dini, nuk jam me pushime këtu. Unë përfaqësoj presidentin e Shteteve të Bashkuara dhe flas në emër të Shteteve të Bashkuara. Ambasadoria Juri Kim foli edhe për javën amerikane, që fillon në datën 15 maj, ku janë parashikuar njësër aktivitetesh. Banda e forcës ajrore të SBA-s do të jetë në Tiranë dhe një koncert i madh do të organizohet në sheshin Skënderbej. Aeroporti ndërkombëtar Nën Tereza shënon një fluks udhëtarësh gjithmonë në rritje, vetëm gjatë muajve të parë të vitit 2022, plot 1 milion pasagjerë e kanë përdorur këtë aeroport si hyrje dhe dalje nga Shqipëria. Me nisjen e sezonit veror, aeroporti është duke përgatitur për një fluks akoma më të lartë udhëtarësh. Ndjekim materialin e përgatitur nga gazetarja Eriola Jata. Aeroport
Deputeti ndërkombëtar Irina Sic, që tashmë për një vit e gjysmë menaxhohet nga Kastrati Group, ka shënuar një fluks pasagjerësh në rritje. Pandemia COVID-19 tashmë është mbyllur dhe pasagjerët janë rikthyer fluturimeve. Vetëm gjatë periudhës së parë të vitit 2022, aeroporti Irina Sic ka shënuar 1 milion pasagjerë. Një shifër e lartë kjo krahasuar me 2 vitet paraardhëse, kur pandemia mbylli kufit. Aeroporti ndërkombëtar Irina Sic është duke u përgatitur gjithashtu për një numër rekord turistësh që do të hyjnë e dalin nga Shqipëria në sezonin veror që po afron. Mendojmë se fluksi do të shtohet ende, duke marrë në konsiderat që jemi para sezonit turistik, sezonit më të lartë. Ne kemi objektivin për 4.2 milion pasagjerë brenda këtij viti, por duke parë trendin e deri tanishëm të fluksit të pasagjerëve, mendojmë se do të shtohet. Vetë Eurokontrolli ka nxjerrë një raport për rikuperimin pas Covidit dhe aeroporti on është i vetmi që nuk është 100% rekuperim, por është 135% rekuperim nga pjesa e Covidit dhe kjo duke marrë vlerat vetëm nga vera e vitit të kaluar. Nga aeroporti ndërkombëtar Irina Sic kryen mbi 50 fluturime në ditë, por pritet të shtohen edhe destinacione të reja. Ne kemi shtuar shumë destinacione këtë vit, deri në këtë moment që flasim, dhe do të shtohen shumë të tjera. Do të kemi shtim të destinacioneve drejt Greqisë, pra të ishujve grek, do të filloj Mykonos së shpejti me linjë direkte, Selaniku, do të rifilloj Kreta sërish, që është një nga destinacionet më të kërkuara, do të filloj Varshava, do të kemi Lionin së shpejti në shtator, pra jemi gjatë gjithkohës duke shtuar destinacione dhe duke shtuar numrin e fluturimeve. Deri në muajin prill ne kemi pasur mesatarisht 7 destinacione të reja. Ndryshimi pronësisë së aeroportit ndërkombëtar të Irina Sic ndryshoi edhe modelin e biznesit, duke ulur çmimet e shërbimeve për udhëtarët dhe duke ulur tarifën e pasagjerit, gjë që do të ndikojë edhe në uljen e çmimit të biletës. Duke ulur tarifën e pasagjerit, ne ndikojmë në çmimin e biletës, por gjithashtu duke u ofruar kushte më miqësore operacionale kompanive ajrore, kemi ndihmuar që ata të rishikojnë çmimet e biletave dhe të ofrojnë çmime më konkurruese. Krahasimisht me vendet e rajonit, kemi një nivel shumë të lartë trafiku ajror, çmime shumë të mira, por gjithashtu kemi dhe destinacione të veçanta, nga të cilat edhe vendet fqinje vijnë dhe fluturojnë nga ne, si për shembull drejt Madridit apo drejt vendeve nordike, destinacioneve të ndryshme të Italisë e të tjerë. Kastrati Group zotëron 100% të aksioneve të aeroportit të Irina Sic dhe parashikon të kryejë një investim mbi 120 milion euro brenda afatit të kontratës koncensionare. Parashikohet zgjerimi i terminalit të pasagjerëve dhe i pistës për t'i ofruar udhëtarve mjedise edhe më komode. 50% e kësaj vlere po investohet që në 3-4 vjeçarin e parë. Investimet janë bërë të shumta, janë bërë për shtimin e hapësirave komerciale, pra për të ofruar më shumë shërbime ndaj pasagjerëve tanë, po bëhet nxjerrime të terminalit për të partur më shumë porta hyrëse dhe dalëse. Në këtë mënyrë do të kemi një kapacitet më të lartë dhe do të ofrojmë një shërbim akoma dhe më të mirë pasagjerëve tanë. Një nga ndërhyrjet e fundit në këtë aeroport është edhe sala e re VIP, një hapësirë dekoruar me motive tradicionale shqiptare. Dizajni i ri i sallonit të biznesit krijon një pikë ndalimi për pasagjerët për të shijuar, relaksuar dhe përjetuar një përqafim të vogël vizual të Shqipërisë, që integron traditën me atë moderne. Edhe fluturimet me charter nuk kanë munguar nga aeroportin ndërkombëtar Irina Sic, të cilat do të shtohen për shkak të Conference League-s që do të mbahet në datën 25 maj në Tiranë. Jemi shumë të kënaqur me kërkesat për chartera për pjesën e kampionatit të konferencave të UEFA-s. Ne kemi kërkesa shumë të larta dhe mendojmë se do të kemi një trafik shumë të lartë pasagjerësh. Gjithashtu edhe për pjesën e sezonit turistik kemi kompani të ndryshme ajrore, të cilat e kanë bërë çdo gjë vetë gati dhe ne thjesht na njoftojnë që nga kjo datë deri në këtë datë ne do të jemi operativ pranë aeroportit tuaj. Pra kemi një shtim të charterave dhe nga destinacione që më përpara nuk i kemi pasur, të cilat janë të reja për këtë vit, si për shembull Bahreini që fillon tani së shpejti në qershor.
Aeroporti i Rinasit është porta kryesore e transportit të ndërkombëtar të pasagjerëve në vend dhe investimet e reja pritet të rrisin kapacitetet e tij. Një projekt që synon rritjen dhe zhvillimin e turizmit në disa qytete është hartuar nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim. Ky projekt do të shtrihet në Shkodër, Fier, Berat dhe Korçë, ndërsa objektivi kryesor është promovimi i qyteteve dhe që Shqipëria të kthehet në një nga destinacionet kryesore për turistët e huaj. Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim po mbështet një projekt që synon rritjen dhe konsolidimin e turizmit në disa bashki. Ndërtimi i websajteve me informacion të plotë dhe ndihmues për turistët për atraksionet e shumta që ofrojnë këto rajone është një nga objektivat e projektit. Ekspertët shprehen të befasuar nga bukuritë e Shqipërisë dhe theksojnë potencialin që kanë për rritjen e turizmit dhe ekonomisë. Do të mbështesim zhvillimin turistik në Shqipëri në katër rajone. Sot jemi në Berat dhe synimi ynë kryesor është zhvillimi i turizmit në mënyrë që të bëhet një nga faktorët kryesor ekonomik. Duam që Shqipëria të bëhet një nga destinacionet më të vizituara nga turistët dhe shpresojmë të arrijmë në këtë projekt. Kemi qëndruar këtu vetëm për disa orë dhe jam tërësisht i mahnitur nga bukuritë e Shqipërisë. Kryebashkiaku i Beratit Ervin Demo theksoi se ky projekt që financohet nga Bersh do të zgjasë 3 vjet dhe do të ketë në fokus promovimin e qytetit dhe nxjerrjen në patë aseteve të tij turistike. Është shumë e rëndësishme për ne si bashki, pasi ne sot kemi një qytet, një grup ekspertësh të financuar nga Berzhi. Është një program i cili do të zgjasë 3 vjet. Ky program do të ketë në fokus promovimin e qytetit, krijimin e brandit të qytetit, rritjen e dukshmërisë së aseteve që ka qyteti dhe bashkarisht ne do të arrijmë që të ngrejmë qytetin e Beratit në një nivel dhe një standard krejt tjetër. Ekspertë nga kompani të njohura evropiane do të punojnë për këtë projekt në mënyrë që turistët e huaj të kenë një orientim më të mirë dhe të shikojnë potencialin e plot që këto qytete kanë. Shkojmë tani në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak.